Jemi shoqëruar për gjatë një viti me lajme nga më të ndryshme, me rubrika ku patëm të ftuar dhe informacione dhe ekskluzivitete. Në kuadër të edicioni special kushtuar vitit të ri 2026. Në Zoom ka përgatitur një insert me të rejat nga fusha artit, kulturës dhe showbizit. Kultura viti 2025 ka qenë mjaft e frytshme, si me shfaqje filma po ashtu koncerte që Kosovës i dhanë vlerë të madhe. E filloj me filharmonin dhe koncertet brenda e jashtë vendit. Gjatë janarit të vitit që po e lëm pas, Filharmonia Kosovës ka mbajtur 3 koncerte. Ndërkaq, ansambli kombëtar i këngëve dhe vallëve shota gjatë marsit pati edhe 2 koncerte në skenat ndërkombëtare. Pas sukseseve të Filharmonisë, këtë pjesë të emisionet po ja dedikojmë eventeve filmike që janë organizuar. E nisi me edicionin e 17 të Pri Film Fest, ku me çrast janë prezantuar filma vendor dhe ndërkombëtar. Në korrekt të 2025, Anibar mbajti edicionin e 16 të saj. Pjesë e festivalit ishin mbi 25 filma në 3 programe të veçanta. Ky event u mbajt në pej nga data 14 deri më 20 korrek. I gjithë gushti ishte për të lënë ekskluzivitetin e DokuFest, ku janë prezantuar plot 99 projekte filmike. E nëse fokusohemi te koncertet, ai që ka bërë bujë të madhe ishte padyshim Dashnia e vjetër nga Armend Rexhepagiçi. Hitet e tij janë plot ndjenja, edhe zëri i tij është i përkryer me interpretues si në dhimbje, ashtu edhe në dashni. Kryeqyteti është bërë një vend i veçantë, jo vetëm për një koncert, por për një festë të muzikës së pasur dhe të vërtetë. Adelina Ismaili po në këtë vit e shënoi 40 vjetorin e karrierës me një koncert në fund të nëntorit, e madje mori medalje nga presidentja Vjosa Osmane. Katërnet magjike në Dhjetore ka ndes përsëri Prishtinën. Salla 1 tetori u mbush me fansa të Alban Skënderaj, të cilët kënduan një zëri hitet e tij. Fillimisht koncerti ishte planifikuar të mbahej me 4, 5 dhe 6 dhjetor, por kërkesat e shumta kanë bërë që artisti të shtojë edhe natën e 4. Dhe si pas të dhënave, thuhet se mbi 20.000 persona ishin në këto net magjike. Viti 2025 është përmbyllur me një sukses të jashtëzakonshëm për Yll Limani, i cili publikoi 15 këngë në album, ku secila më e mirë se tjetra. Sa shumë kisha dasht me të fal. 2 net të tjera magjike të Dafina Zeqirit erdhën të përmbledhur në koncertin e shumë përfolur Supernova. Krejt këto dhe shumë ngjarje të tjera kanë karakterizuar 2025 si një prej viteve më të frytshme.